E kuptoj. Që do të thot, janë të detyruara deri diku. 29 ose 30, për arsye të caktuara nëse dikush e ndërpret agjerimin brenda këtij 30 ditori, kur mund t'i kompensoj ato? Feja islame nga aspekti praktik ka 5 shtylla kryesore, ne themi 5 shtyllat e islamit. Një prej këtyre 5 shtyllave është agjerimi i muajit Ramazan, gjatë muajit Ramazan. Agjerimi mund të kryhet çfarë do lloj dite tjetër, përveç disa ditëve që është ndaluar, siç është ditët e bajramit. Kurse ajo që është e detyruar është gjatë gjithë muajit Ramazan pa asnjë shkëputje. Mund të ketë raste në të cilat për shkak të pamundësisë shëndetësore, sidomos Islami jep shumë rëndësi shëndetit të njeriu. Shëndeti i njeriu vjen përpara adhurimeve të tij gjithmonë në rreditje, sepse një njeri pa shëndetshëm nuk do të bënte dot adhurim, s'do të kishte kuptim që të ishte e kundërta. Kjo nuk duhet parë sikur feja lihet në të themi në background, por kështu është më shëndetshme edhe për njerin, kështu është më shëndetshme edhe për fenë dhe besimin e tij. Kështu që në momentet e caktuara ai është i detyruar që ta lërë agjërimin. Ndonjëherë nga pamundësia, ndonjëherë edhe nga lodhjet e mundshme. Do të bëjë një udhtim, për shembull, ne kemi kriterin 90 km. Nëse do të bëjë një udhtim 90 km e më sipër, atij lejohet mos agjërojë gjatë atij asaj dite. Ai nuk e nis fare agjërimin dhe atë ditë që ka braktisur, në një ditë çfarë do gjatë vitit, qoftë në ditët e gjata, qoftë në ditët e shkurtra, nuk ka asnjë problem. Ai mund ta zvendçojë. Agjëron njësoj si sikur të ishte gjatë muajit Ramazan. E kuptoj. Ka një perceptim në fakt që po bëhet edhe gjithnjë edhe më shumë evident, zoti Karaj, se është shtuar numri personave të cilët agjerojnë. Tashmë nuk i shohin vetëm moshat e rritura, po janë edhe të rinj, vajza, djemë, të cilët agjerojnë. Me çfarë lidhet kjo? Si e shpjegoni? Patjetër që numri i agjëruesve dhe i praktikantëve të fesë islame, në fakt kjo në këtë mënyrë mund të përkthehet, i praktikantëve të fesë islame, sa vjen edhe rritet, kurse mosha sa vjen edhe ulet. Pra, kjo është përkthyer në një ndërgjegjësim tashmë. Jo, mund të mos jenë dhe praktikant fesë islame. Patjetër mund të mos jenë. Zgjedhin agjërimin. Agjërimin, patjetër feja nga aspekti praktik ka shumë element. Pesë janë elementet kryesorë, njëri prej tyre, për një person që të themi nuk është një praktikant i mirë fill të fes, që është të falësh 5 herë në ditë, është i vështirë. Kjo do të thotë që ai ta njohë fen mirë, tashmë të jetë një besimtar, të themi, i përkushtuar, për mos përdorur shumë termini devotshëm, i përkushtuar ndaj fesë tij, domethënë ai fal 5 vakte në ditë, por agjërimi në krahasim me këto relativisht është një adhurim pak më ndryshe. Është një adhurim i cili të përfshin më thjesht brenda vetes tij, sepse fundja, ajo që braktis deri diku, është më e thjesht se sa ti ndash kohë gjatë gjithë ditës 5 herë, të themi, sepse ka një para përgatitje ku ne i themi duhet marrësh abdes, shpërlan, themi, organet caktuara të trupit, pastaj do të ndash një vend të pastër për të kryer faljen e të tjerë, pra kërkojnë disa kushte më të shumta. Kurse agjërimi është më i thjeshtë, agjërimi do të qesh dorë nga disa gjëra më praktik. Dhe vazhdon përditshmërinë. Vazhdon punën tënde, nuk të pengon në të. Si dhe për nëse nuk e ke mundësinë atë e braktisë, agjëron një ditë tjetër. Pra ka këto lehtësira dhe thjeshtësira, agjërimi të përfshin lehtë brenda vetes tij. Por më tepër që duke qenë i shpërndar edhe tek njerëz të cilët nuk janë praktikantë mirë fill, por që u kanë mbetur si pjesë e kulturës që kanë parë nga gjyshja, ka parë nga gjyshi, ka parë nga prindin përpara, një adhurim i cili në një mënyrë shumë mistike është trashëguar brez pas brezi, pavarësisht periudës komunizmit, sepse për të kryer namazin do të shoh dikush patjetër që ti po fal namazin mos sot, nesër, pas nesër, njëherë do të ndodhë 5 herë në ditë shumë për të ruajtur veten tënde mos të shoh askush. Por agjërimi nuk është ashtu, sepse nuk ka nevojë që të shohë dikush duke bërë diçka tip. Praktikisht nuk bën asgjë. Kjo agjërimi tek familjet shqiptare, edhe gjatë periudhës komunizmi në shumë zona është transmetuar dhe është kryer. Dhe kjo ka transmetuar në këtë familje një frymë fetare, një frymë shpirtërore, dhe një fëmijë që ka parë prindin e tij, gjyshin e tij në këtë situatë, që ka bërë një sakrificë, e cila mund ta çonte deri në burg, mund ta çonte deri në internim.
zgjon tek ai disa ndjenja, pastaj në momentin që ti ke një liri, siç jemi neve sot, fal Zotit që gjithkush mund të kryej adhurimin që ai dëshiron. Kjo ka bërë që të depërtohet tek familjet agjërimi, si dhe muaj Ramazan, ka edhe këtë që nis dhe përfundon brenda 30 ditëve. Dhe ai përsëritet vitin tjetër pastaj për 11 muaj atë atmosferë nuk e kemë. E njeriu tërhiqet nga këto gjëra. Atmosfera e vetë muajt Ramazan, ne besimtarët e besojmë në këtë mënyrë. Vetë periudha 30 ditore e Ramazanit ka begati në vetë vete. Jo vetëm sepse agjëruesi agjëron. Edhe sikur të mos agjëroj agjëruesi, Ramazani është përsëri një vakt me ato begatitë dhe bekimet e tij. Ktu është porsi një treg në të cilat çdo gjë është shfaqur me çmime shumë të thjeshta për një periudhë 30 ditore. Thuajse gjithkush ka mundësinë që të marrë diçka, që të blejë diçka nga ky treg, si dhe ka një moment shumë të rëndësishëm që është nata e katërt brenda muajit Ramazan.